Gaz Shtjefni, fermeri lezhian, ka të gjithë dokumentacionin dhe vijon ta shfrytëzoj tokën e tij në fshatin Dajç të Lezhës prej 27 vitesh, por prej ditësh pronës së tij të trashëguar nga të parët i ka dalë një tjetër pronar. Gaz Shtjefni thot se për këtë çështje ka bërë denoncim në polici dhe prokurori dhe nëse nuk do të ketë reagim, kërcënon se do ta mbrojë me gjak pronën e tij. E kam me leta të gjyshit, edhe kanë gabimisht kanë hyrë këtu me polici. Dhe me zhvjet për marimit. I kam qurë në prokurori dhe kam shku të krimi ekonomik dhe më kanë thonë prejtë mas dy javsh, po nuk e di se ko për marjapin. Unë kam marrë rrugën të kjo me mas gjedhë sepse unë këtë tokë do të mbrej me gjak. Ky konflikt ka një javë. Shtjefni thot se shteti vetë po e fut popullin në ngatres dhe se nuk po bën detyrën që i takon. Një kitë pronë, si e kam me letra i tu, e kam edhe gjyshit, nuk bën zoti vaki me himan pa ulo me gjak i gajtu. Kur lahet me zhak i gjejtu, ka për hymen. Do të lahet me zhak. Ende nuk dihet nëse personi që ka nisur ta shfrytëzoj pronën e Gaz Shtjefnit ka ndonjë dokumentacion për atë pronë, por burime nga policia e Lezhës kanë bërë me dije se menjëherë pas denoncimit që është bërë nga Shtjefni, ka nisur verifikimet për rastin në fjalë.